t'i gëzoni njërë t'i punon një gëzuar krevatet e rinjë një smart të spitalit që kemi bërë dhe me të nësi ministri e shëndesis. Ishte një gjë që duhej bërë vite më përpara për të shmangur gjëra të tipit të rryshfete në përgjepat e farmacistë, të këtyre doktorve, infermierve, sanitareve, e të tjerë të tjerë. Por që si do funksionojnë, është shumë e thjeshtë. Pak a shumë duket si një Apex. Në kratë djast, poshtë jastikut do ketë një buton që fut për shembull, nëse të nevojitet sanitare, shtyp një buton, fut 10.000 lekë dhe të vjen çfarë punë mund të kesh, çfarë problemi. Për infermier do jetë 20.000 lekë, për doktor të përgjithshëm 50.000 lekë dhe nëse duhet mjek i specializuar për fushën, do të jetë 100.000 lekë. Por që kjo shpang totalisht të rishpejtin në përgjepat e doktorve, sepse ato lekë shkojnë automatikisht të buxhetin e shtetit. E para kjo. Dhe dyta, krevatet smart që kemi plerë, domethënë do të kenë dhe do të ofrojnë shërbimin e marrjes së kredisë nëse nuk ke mundësi të paguash. Dhe shumë thjesht fare si procedurë, thjesht shtyp butonin, shifrën sa lekë të duan dhe aplikon sa hapën mbyll syt për kredinë, domethënë. Dhe pastaj interesat i paguan avash avash për 10, 15 vjet, 20 vjet. Varet sa lek do kesh parë. Kështu që këto do të thënë kisha, i gëzofshi dhe të tilla investime do të ketë vazhdimisht gjithmonë ditë për ditë, vetëm për popullin.